Një tjetër shkrimtar i madh grek vjen për të gjithë lexuesit shqiptar i përkthyer nga Kristopulla. Romani i Maret nën hijen e kullës së Sahatit, nga shkrimtari bashkohor Janis Kalpuzo, sjell një realitet të jetuar të hedhur në letër. Romani është pasqyrë një shoqërie ku portretizohen paragjykimet së bashku me aventurën, aksionin, dashurinë, situatat komike dhe tragjike. I Maret është një libër i karakterit social dhe patjetër historik. Ai sjell ngjarje të qytetit të Artës në vitet 1854, një qytet larg qendrave vendimarrëse të perandorisë otomane. Ishte një periudhë kohore ku zinin vend ndryshime të mëdha politike dhe kulturore. Përmes këtij libri ngjallet edhe një herë ajo periudhë, qoftë gjeografike, por dhe elemente historike. Dhe ajo që duam të arrim me këtë libër është ta çojmë lexuesin në atë kohë, duke përjetuar çdo moment, ngjarjet dhe historinë. Libri përcjell një mesazh universal që aktualizohet veçanërisht kur është fjala për popujt e Ballkanit. Dy ngjarje paralele mes dy djemve që kanë lindur në të njëjtën natë, njëri grek dhe tjetri turk, i bëjnë ata vëllezër. Prevalon në fund të këtij mesazhi i indirekt i këtij romani, që nuk thuhet shumë hapur sepse autori është neutral në qasjen që i bën ngjarjeve, njeriu me personalitetin e tij, me nevojat e tij, jemi të gjithë ngjashëm. Romani u prezantua në praninë të shkrimtarëve, studiuesve, përkthyesve, por edhe lexuesve në ambientet e qendrës kombëtare të librit dhe leximit.